Të psikologu sot, kemi një nga aktore të më të dashura shqiptare. Jo vetëm aktore, të komediane, është producente së fundmi, prezantuese, businesswoman, dhe mbi të gjitha, është njeriu më i komentuar në rrjetet sociale dhe në portale. Disa e duan shumë për natyrën e saj, disa të tjerë e urrejnë, mund ta themi, të paktën që e lexojmë nga komentet, sepse mbase nuk janë dot si ajo. Rudina Dembacaj. Mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Çika shumë studio e bukur, po ndihem tamam si te psikologu, e rehatuar. Ke qenë ndonjëherë te psikologu? Po. Pse? Po kam qenë ngarkuar emocionalisht, edhe ka qenë nevojshme që të kisha, domethënë, dikë të paanshëm, të cilit mund t'i rrëfeja, le të themi, shqetësimet e momentit. Pse ngarkohesh emocionalisht, ja? Shumë, jam shumë emotive. Ama, shumë. Nuk e ke rrafsh 24/24? Jo. Shumë mendoj njerëz për ty që ti je gjithkohon e lumtur, gjithkohon vetëm qesh, nuk ke asnjëherë kokçarje. Çështja është që unë nuk i thelloj shumë problemet brenda kokës, sepse personi mund ta shërojë veten e vet nga çdo mendim i keq, vetëm vetja mund të shërojë. Dhe unë përpiqem mos ta ngarkoj veten me mendime të këqija apo me ngarkesa të shumta emocionale, por jam shumë emotive, mërzitem shumë, prekem shumë shpejt. Po sa shpejt prekem, më shpejt e marr dhe veten. Ajo që shohim ne në rrjetet sociale, kjo rutina e fortë, është mbase edhe një korac, mbase një mburoj, mbase ajo që ti do vetëm të transmetosh atyre që të shohin. Të jesh e ndjeshme s'do thotë se nuk je e fortë. Madje unë mendoj sa më e ndjeshme aq më e fortë je. Sepse ndjenjat janë ato që të forcojnë apo jo. Edhe unë rrjetet sociale sigurisht që nuk do qaj, sepse njerëzit nuk të hapin Instagramin apo Facebookun apo emisionin që unë t'jem duke të treguar ngarkesat e mia emocionale, po unë mendoj që i lët kuptohen, nuk i fsheh. Kjo është pika ime më e fortë, që nuk fsheh asgjë. Sekondisht momentet e vështira si i kalon? Po flas me njerëzit, siç ka qenë dhe rasti që kam shkuar edhe te psikologja. Momenti më i vështirë që ke kaluar në jetë? Humbja babit. U bën 2 vite? Po, në korrik bën 2 vjet. Si është, i shëron koha plagët? Jo, nuk i shëron. Asnjëherë në botë nuk thjesht mësohesh me atë dhimbjen edhe në momente caktuara unë zgjedh që të mendoj që jo të mendoj, po jam e bindur që më sheh. Edhe më ka ndihmuar shumë besimi te Zoti për këtë gjë. Jam shumë e lumtur kur përpiqem maksimalisht metodat e ti, unë t'i vënë në zbatim tek Viktoria, te ime bi. Nuk kalon, thjesht nuk kalon. Është prezent me mua në çdo bisedë që bëj me motrën, edhe po të dua mos ta kujtoj, kam një shprehje të tijën, kam një, më kujtohet si ai reagonte në situata caktuara, jam shumë e lidhur emocionalisht edhe kjo s'ka për të kaluar kur. Cili është kujtimi më i bukur që ke me të? Kur shkonim në gjueti, a i më mësoj çiften, si të gjuanim, si ishte një gjuetar, edhe mendoj që momentet e mija me të, gjithë ritualin që hipnim motor, ecnim bashkë në motor, diskutonim në motor, arrinim tek vendi, kam në çdo cep, kam kujtime me të, në çdo cep, jo vetëm të qytetit tim të Lezhës, po kudo. Ose kur përballem me situata caktuara, kam gjithmonë fjalët e tij në vesh. Të trëmb vdekja? Jo, mua jo. Po Viktori, si ja ke shpjeguar? Ke folur për tema të tilla të mëdha, ajo tani është në një moshë. Gjatë gjithë kohës flasim sepse unë i them shumë shprehje apo batuta të babit dhe i them që gjyshër e xhepi kështu thoshte. Ajo e kupton që ai tani është në qiell. Ka momenti që më thotë unë nuk dua që të ikësh në qiell, pra është në këtë fazë që ka kuptuar, po, që e kalojnë gjithë fëmijët me sa duket. Dhe edhe për këtë unë mora ndihmën e specialistit, do të thënë
kontaktoj një psikologe fëmijësh sepse nuk doja t'ia shpjegoja gabim Viktorias. Edhe mendoj që po jetojmë me kujtimet e babit, unë, motra, mami, Mbesa, Viktoria gjithashtu, e kemi prezent në çdo ditë, do thoja. Jam shumë kurioze çfarë do mendonte ai. Për çdo gjë që ka bërë. Ja bëm vetes këtë pyetje. Po, ja bëj gjithkohës. Edhe okay, te psikologu që prandaj vihet që të qajmë. ja bëj gjithkohës edhe mendoj disa mënyra përgjigje nga babi. Jo, e kemi parë dinën vetëm duke qeshur, nuk e di duke qartë, domethënë do e mbaj kështu peng në zemër që e pamërin të parë. Mjafton të përmendësh ti matë dhe e kalojmë. Të qeshim pak duke kujtuar dashuritë e turbulenca. Po, tani. Apo jo. Si po shkon? Po bëhen disa ditë tashmë që filmi shumë pritur është në ekran. Për fat të mirë ka vetëm dashuri deri tani, nuk ka turbulenca. Sigurisht ka komente nga më të ndryshmet edhe kjo gjë ne na e çon zemrën pesh. Ka qenë një nisëm, një ëndër të cilën ne e realizuam me shumë dëshirë e dashuri dhe po e reflekton edhe sot dhe do ta reflektoja me bindur, do ta reflektoj deri në fund, pra për sa kohë të jetë në kinema. Ka shumë kërkesa. Kishte që ditën e parë në fakt që kur e lançuam. Edhe se di, është... Me qëtë besoj që e prisni, duke parë gjithë impaktin dhe reagimi që kam pas njerëzit të shpaqen boing-boing në teatr. Po, por filmi ishte diçka ndryshe dhe është përqafuar kaq shumë sa i kaloj pritshmëritë mia. Unë fillova ta kisha, do me thënë, ne e filluam, se nuk e fillova vetëm, po e mora përsi bashkëproducente që... Kujt i lindja është këndia e parë? Gentit. Gentit. Dhe Nelajt, po. Ne duhet ta kemi film, tha, dhe më pas ta ushqyem të katërt këtë ëndër. Unë, Genti, Alesja dhe Amosi, bisedua me Dionisin, zgjodhëm Dionis Papadimitrin dhe kemi bërë zgjedhjen e duhur. Filmi ka shumë të qeshura dhe është një komedi e jashtëzakonshme, siç nuk e di si të duk. Siç e prisja, sepse unë po të thoja pak në prapa kuinta, po mund të them dhe këtu që unë e mas suksesit, mua më pëlqejnë përgjithësi gjëra dhe realisht faqja boing-boing më ka pëlqyer shumë, është pak është kjo frika që kur është një faqja shumë e mirë, ti ke pritshmëri shumë të larta dhe filmi, për fatë mirë, i të i kaloj pritshmërit, në basa dhe shfaqen. Po, them drejtën i ka të i kaluar. Pritshmërit tona i ka të kaluar totalisht. Edhe sepse të vihesh në pozitën se e shikusi, se si do të ketë fantazin për te i kësaj skene, është aftësia e Gentit që shkroi skenarin. Edhe kaloi dhe pritshmërit e mia dhe edhe të gjithë grupit që kemi qenë pjesë e këtij projekti. Boing Boing i ka kaluar numrin e shfaqjeve të dhënash, më e ndjekura, pallin 166, se nuk e kam si informacion, më duket e 90 shfaqje kemi bërë ne. Më duket është ka dalë komedia më, se e di që ka qenë, po, më shumë e vonë në skenë në Shqipëri, po pra se e di që ka qenë 166, tash ka qenë. Kështu që çfarë prisni tani me Dashuria e Turbulenca? Kë doni të i kaloni? Keni vendosur ndonjë kështu? Kemi gati Dashuri dhe Turbulenca 2. Vërtet? Po, ndërkohë kemi gati dhe një projekt tjetër që dua ta lë totalisht surprizë, por maksimumi për Krishtlindje do jetë në kinema. Edhe në serial mbase? Jo. Jo, nuk është kjo. Jo, jemi vetëm te filmi. Jo. Si ishte të bëje pjesë të kastit, aktor të rinj, siç ishte Sara, Olimpia, duke qenë se për shumë kohë jeni mësuar me njëri tjetrin. Të them të drejtën, Aluna, unë jam një person që i besoj profesionistit dhe i besoj verbërisht. Unë nuk ndërhy për te punës që më takon. Unë mora përsipër të isha bashkëproducente, por regjisor është Dionisi. Dhe këtë zanat e një më mirë Genzenelaj. Unë nuk mundet kurse si, madje një herë u habita shumë, se Dionisi erdhi deri te lokali im, të më takonte, dhe thash, çka ka ndodhur, dhe më tha, dua të marrë Olimpian, sepse më ka pëlqyer shumë audicioni që bëri për rolin e italianes. Mi thash, mund të më dhoshë në telefon në plakëzë. Se lo dhe vete dhe mua. Nuk ka në mua dhe këtu. Pra, unë nuk ndërhyu aty ku s'më takon. Unë marrë përsi për 1-2-3 gjëra dhe si nga troj kur. Dhe jam shumë krenare që u abesova, sepse do kisha futur
do kisha futur hundët kot. Nuk më takon mua ajo pjesë, un jam vetë aktore, por jam aktore autodidakte. Dhe nuk e njoh skenarin sa që mund ta njoh Genti, nuk e njoh fare filmin sa Papa Dimitri Production, dhe nuk mund fakti që un jam bashkëproducente nuk do të thotë që jam gjithçka bërëse, se në Shqipëri ndodh shumë shpesh kjo ndodh rëndom, e duk të se dua të. Un dua këtë doj profesionisti, dhe nuk kam asnjë lloj paragjykimi. Kisha frikë, patjetër, sepse duke qenë se e dashuroj si projekt, kisha frikë a do ta bëni rolin siç duhet, ama nuk e diskutova dy herë. Dhe jam aq krenare dhe ndjehem aq mirë që bëj vetëm punën që di të bëj, sa nuk e ke idenë. Po si ja del kësaj? Ja dal është, jam edukuar me këtë, ja prap do dalim te babi. Gjatë gjithë kohës i matë më ka ushqyer këtë gjë. Pra nuk... unë shpesher kam marrë pjesë në montazhet e emisionit, e emisioneve ku kam qenë pjesë, sepse kisha arritur deri diku t'ja kopjoja në fakt Altin Bashës ritmin. Këtë ja kam vjedhur Altin Bashës. Pra unë e kuptoja gjatë Portokallisë, duke qenë se s'kam mbaruar as akademinë, normalisht që ishte e vështirë për mua të kuptoja ku vjet pika materialit. Unë e kisha vetëm me vesh. E kuptoja që këtu duhej mbyll materiali, por këtë gjë e fitova dhe e bëra timen më shumë kur shihja Altin Bashën në Portokalli. Mendoj që ky film këtu e ka suksesin. Që nuk ka qoka. Është bazuar vetëm mbi profesionalizëm dhe ka shumë të qeshur edhe shumë dashuri. Që kemi shumë nevojë, sidomos për këto dy të fundit. Shumë e vërtet. Po momenti më i vështirë që ti ke pasur gjatë xhirimeve të filmit, kryesisht mbas edhe në fazën përpara. Them drejtën, miqtë e mi, kolegët e mi nuk të lënë të kesh momentet vështira. Para se të dilte filmi, isha shumë në angst. Pa tjetër, ishte sfidë shumë e madhe imja, kalova një stat tjetër, u bëra bashkëproducente, por më besoa vlona gjatë gjithë kohës, kam thënë, vërtet po e bëjun këtë, po ja që ja del kur merr për si bërdi të shka, ja del. Ditët para premierës kanë qenë shumë të vështira, por komunikimi me njëri tjetrin e ka sheshuar të gjithën. Pa di momente kur kishte dyshimet e tua për udinën producente? Pa diskutim. Pa diskutim. Çfarë të bënte të dyshoje? Nuk e dija nëse doja dilja për shembull, jo për doja menaxhimin me njerëzit. Kjo është pjesa më e vështirë, Olona. Sepse të kesh të bësh me një staf të ri siç ishte Papa Dimitri Production dhe ne të katër që ishim jemi miq të ngushtë prej 5 vitesh, sigurisht që unë duhet të ruaja ca balanca, pra mes regjis, produksionit, bashkëproduksionit, mes aktorve, mes gocave të reja që futeshin në film, pra duhet të ruaja një lloj balance dhe gjatë gjithë kohës pyetja a e bëj dot unë këtë, domethënë se ishte pak e lodhshme, ca kërkesa njëri, ca kërkesa, duhet kujdesesha që gjithë të ushqeheshin mirë gjatë ditëve të xhirimit, të ishin të lumtur. Më ka ndihmuar shumë dhe Genti, them drejtën, për këtë pjesë. Është shumë pozitiv edhe mi di pikat e dobta, mjafto me dy fjalim sillten të rrezik. Ti tani të më thuash mua nga një gjë më të mirë dhe gjën më të keqe që kanë Genti, Alesia dhe Amos. Amosi gjëja më e keqe është që është neglizhent, neglizhon goxha jo orare pune. Po, është si natyre, di se kam pas në Dancing with the Stars dhe e kuptoj çfarë thua. Po, nuk ka shumë gjëra që nuk i interesojnë që duhet t'i interesojnë. Genti mërzitet shumë shpejt edhe fëmijën, ne kemi të gjithë nga një fëmijë brenda vetes, po fëmija e Gentit është më i pafajshëm se të gjithëve ne. Edhe duke qenë se mërzitet aq shumë, e vuan ai vet. Kjo është gjë e keqe për të, sepse për njerëzit me të cilët rri ai është i mrekullueshëm. Alesia gjëja më e keqe që ka është që ngjan shumë me mua, edhe jemi bërë të dyja pothuajse njësoj. Jemi njëkohësisht të paduruara, jemi njëkohësisht, pra po të ishte pak më ndryshe, pak më e qetë, pak më chill, e nxjerra të vlorën her pas here që pa, duhet të ishim pak në balancë, por jemi shumë të njëjta. Kjo ndoshta na ka bërë mikesha shumë të pazëvendësueshme. Keni pasur një përplasje shumë të fortë edhe gjatë periudhës Boing Boing, asnjëherë. Jo, asnjëherë.
Sigurisht kemi pas diskutime të gjata, debate, por asnjëherë përplasje. Por gjërat më të mira që ka secili janë të tre të mrekullueshëm. Genti është super profesionist. Amosi është gjithashtu, Alesia gjithashtu, s'po flas vetëm për profesionin, janë të mrekullueshëm si njerëz, gjë që them drejtën ka qenë magji, se të gjesh katër veta në një mendje në Shqipëri është shumë e vështirë. Mashallah, mashallah. Kemi edhe dyshin tani, siç e mësuam. Cili është projekti për cilin je penduar? Që e ke bër, që e ke marrë përsipër? Për asnjë nuk them asnjëherë pas. Sinqerisht. Po ekrani si prezantuese të mungon? Jo, pozicionit prezantim? Jo, nuk më mungon sepse të them të drejtën, unë kam filluar si prezantuese për të qenë prapë një pjesë të madhe në aktrim, por në televizionet vogla është goxha e vështirë që të bësh atë çka ndërron, dhe kur zbret me këmbë tokë e kupton që duhet bësh një gjë të mesme. Dashuria ime është humori, aktrimi, edhe Klanifornia ma përmbush këtë plotësisht. Nuk do e pranoja dot në këtë moment të jetës një emision apo spektakël për të moderuar, sepse do vërtet shumë impenjim, edhe unë jam shumë e impenjuar. Ndërkohë ato rolet tona nuk duan taka, fustani, gjeje, grimje, make-up, do më thënë duan grimi profesionali i... Ato më duken më të vështira, hiq, një robë vish, një robë futur një personaj. Por është më e bukur, ndoshta nga që mua më duket më e let nga që e dashuroj. Kjo është diferenca, dhe më thënë që mua prezentimi më duket një tjetër, dua aktrimin. E mi mirë, mirë. Ti bërë gjithmonë atë që do, atë ka dalë kjo nga. Përpiqem, është e vërtet pak që bërë gjithmonë atë që do? Po, ama përpiqem të bërit fakti që bëj atë që do, që dua, më thënë, sepse më thonë të gjithë, ti bën atë që do, po unë kujdesem shumë mos lëndoj askënd. Njerëzit që dua të paktën, se njerëzit e tjerë... Komentuesit e Instagram, nuk do të thonë... Letë lëndohen, se... Bëj atë që dua, po duke patur parasysh që shtyllat e mia emocionalet mos preken. Pastaj, sigurisht që bëj atë që dua. Nëse s'lëndoj askënd, më vjen keqë, po... This is me. Je gjithmonë kaq e ftohtë ndaj komenteve sa ç'dukej, marr gjithmonë për shembull Instagramin sepse aty të njohin shumë njerëz. Apo ka dhe raste kur ajo përgjigje që ti jep me humor, me ngacmim, fshe edhe një lëndim mbase, më shkel e madhe brenda vetes. Jo, nuk jam lënduar, kam shumë kohë që nuk lëndohem nga komentet. Kam krijuar një imunitet të jashtëzakonshëm, nuk jam lënduar ndonjëherë, të them drejtën. Më ka bërë përshtypje dhe kam ndier shumë shpesh keqardhje sepse ka disa komente që unë lexoj shumë psikologji me qëra fjala, dhe duke patur informacion mbi psikologjin, shoh që në shumë komente njerëzit kanë shumë jetë të pa plotësuar, kanë mllëfet e jetës së tyre dhe shpeshherë ndjej keqardhje. Kurse herët e tjera jam totalisht e ftohtë se po bëj diçka komplet tjetër, ndërkohë që kthej përgjigje është e kam shumë natyrale atë. Nuk ka pasur ndonjë rast kur Marku për shkak ka thënë që po pse e ke kthyer këtë përgjigje? Asnjëherë. Fare. Jo, jo. Marku qesh me përgjigjet e mia. Ashtu, qesh edhe ai, se ne të gjithë qeshim, po. Qesh gjithkohë, nuk e ka këtë. Përkundrazi. Si shkuan pushimet? U kënaqëm shumë. Ishte mrekulli, e kishim të dy shumë nevojë, të tre. Edhe Viktoria, po prap koha me ne Vikit nuk i mungon kurrë. Ndërkohë për të arritur që të rri me Vikin, unë duhet të gjongleroj gjithë ditën, dhe pastaj duhet të rri, dhe asaj nuk i mungoj, dhe me thënë nuk ka në i ditë që unë t'i mungoj plotësisht, ose ta takoj vetëm dark, apo, dhe me thënë jam gjatë gjithë kohës me të, edhe ne për njëri tjetrin e kishim shumë të për vetën tonë, pastaj edhe për njëri tjetrin e kishim shumë domosdoshme, sepse ka qenë shumë periudhë ngarkuar, dhjetori, restoranti, lokali, prenotimet, Klanifornia, pastaj filmi, pastaj edhe Marku ka pas ngarkesat e veta, donim vërtet qetësi dhe u kënaqëm shumë, ishte një ajër të mrekullueshëm. Si ja bën që e menaxhon gjithë këtë ngarkes, gjithë këtë rëmuj mes ashtu si familjet? Si jeni dhe... E di se mua kjo është pyetja që më bëjnë më shumë. Ju jeni dhe çift i ri, le të themi, që ndonjëherë burrit kërkon llogaritë ato gru. Kam nevojë çik për ty.
Po, po, dhe gruet kërkon llogari, jo burra po vjen. A, vjen po patjetër. Me qenë se ne ty të shohim më shumë, atë nuk e di. Jo, po. E premendojmë kështu në shtëpi që të pret ty me përbarse, jo. Nuk është ky rast. Po, ne gjejmë gjithmonë kohë për njëri tjetrin, gjejmë gjithmonë kohë për fëmijët. Sidomos unë me Viktorian sa është edhe më e vogël, se Erta dhe Nardi janë të rritur, nuk do i shoqërojmë në notë dhe në kurse, se na kanë dhe bezdis kanë adoleshentë. Atë do thoja, kam shumë në fazën që ju duan sa më larg, jo sa më afër. Ndërsa me Vikin jam 90% të kohës, edhe gjejmë shumë kohë për njëri tjetrin. Nëse Viktoria është në notë, ne pim kafe të dy bashkë lart, ose kemi dreka të caktuara që e lëm që i ham vetëm bashkë edhe pikë. Mbrëm për shumë po pinim një gotë verë në shtëpi, unë mbyllëm që në orë 7, po nga ora 7 e mëgjesit, deri në 5 kur unë marë Viktorian, kemi mbaruar gjitha punët, unë. Se Marku ka raste që i ka dhe me orare më gjata. Më pas, unë mendoj që ja dilet, të pak të nuk po ja dalë, ta një kjo, this is my best life, I'm living the best life. Ja, ja, këtu, ta edhe në tonë. Jo, sinqerisht, unë kur jam më e lirë, pra kur kam kohë më të lirë, nuk jam vetvetja, e vuaj, nuk më pëlqen, nuk më pëlqen, s'është për mua. Tani, si shqiptarët, ne duam të dim që për çfarë ziheni ju më shumë, gjë që ta caron më shumë. Të zihesh me Markun është shumë e vështirë, të them drejtën, sepse është një person që nuk s'ka ndodhur ndonjëherë të mbrish qefin për ndonjë gjë. Përkundrazi, po edhe unë nga ana tjetër nuk kërkoj çuditëra, sepse e di ngarkesën e tij, edhe gjej gjithmonë momente ta shkëpus apo të lë një spa day, ose i them gjithmonë që në filan datje e zën, ose sot mbasdite mos lër asgjë, nuk ka ndodhur kurrë që të më thotë jo, po unë kam këtë, jo, po unë atë. Patjetër që do krijoj hapësirën që të rrim bashkë apo është shumë e pamundur, është e vështirë të zihesh me Markun, është shumë e vështirë. Unë ka raste zihem dhe me veten time, po me atë jo. Pa pritur. Jo, ku di unë, jo po ti më the, unë të thash, jo kaluan 40 minuta, unë më the 40, ka 43, kur duat grindem, po që Marku ishte një person shumë të qetë. Faleminderit shumë. Për intervistën e sinqert, por nuk kam mbaruar këtu. Këtu ishte psikologu, se kemi dhe një taksirat, që është një loj, taksirat i javës, dhe pasa do pim një gotë e bari. Okej. Kemi dhe pak, kemi dhe pak punë. Kemi dhe pak punë. E kemi të thjesht taksiratin për ty. Kemi kërkuar në Google emrin Rudina Dembacaj. Ka ndalë shumë lajme. Ne kemi gjetur ato 5 të parët, kemi marrë 5 të parët, dhe ti do, mund do të them titullin, ti do vazhdosh, ose do vazhdosh fjalin, ose do thuash nisjen e titullit. A, po ka një gjë, nëse i gjenë, mund do të qiras poshtë me një pije. Nëse nuk e gjenë, do t'i qosh Markut një mesazh vetëm më falë. Mirë, fillojmë. Pika, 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 e Rudina Dembacajt merë vëmëndjen e të gjithve. Dasma. Po, dasma madhështore në fakt, është, po, ishte madhështore. Ishte e shiova shumë, ishte e bukur. Kishe më shumë emocione për dasmën apo për premierën e filmit? Po, sigurisht që për premierën e filmit, sepse dasma ishte për qefin tim. Ndërko, filmi është që të knaqen të gjithë, edhe po të dyja ndollë shumë bukur. Përgjësi, kjo më e madhe në fakt, kjo e premierës, me gjitha të njerëzit ishin gjithë këshua, për qa bëri Rudina, si u vesh Rudina, së qarë hëngrën të fëtuarit, kush ishe i fëtuar? Prap ishte gjë, qefi nuk quhet një stad tjetër në karrierë. E përte. Rudina Dembacaj feston ditë lindjen dhe pika, pika, pika. Dhe merë dhurat nga Marku, se këte i kanë fiksim o zotima. Dhe nuk është as pak si që me ndoni. Okej. Si ishte ditë lindje? Po ku ti unë si, unë isha në Kapri për ditë lindje në time. Qa bërët i aty në ishë? Po mos flitet për ditë lindje në më përpara. Ne, se nuk e di. Nuk ka, në ishë që ke bërti për ditë lindje këshu, ja. Portale, thuaj. A, ndoshta, tani e bëllidhjen. Unë kam pas bërë një video që i thosha Marku ti ke ardhë, jo, po s'ka lidhje me ditë lindjen, ishte brënda pushimeve kjo gjë. Aha, video famshme që i thuaj edhe shok. Po, edhe shok edhe gru dhe dashnore. Vazhdon
Akoma t'jeni këshu me njëri tjetërin? Pa tjetër. Po, deri në fund. Kur mos t'jemi më, iku e lash dhe këtë. Jo. Qërë bëhet në këto rase, jo? Kur mos t'jemi më, thash. Jo, pra jo, lajk. Lajmi i tretë është, prit, Rudina Dembacaj tregon pika për 3 vjetë. Tregon... Qërë ke bërë ti? Nuk e kujtoj. A, si humbi... Okej, a, nuk e kujtoj. Po ka shumë kohë që i kam bërë këtë qkejtë. Jarrove të anë, jarrove, kujton se ke qënë gjithmonë kështu. Po, 35, po, fix. Rudina Dembacaj, 2 pika. Po. U futa në audicione, pika. U futa në audicione dhe për prezentuese për Tokallis. Pik. Është presje, në fakt. Presje? Po, prisni pak regjia. U gëzova, po, kjo është shumë e vërtet. Këte e kam thënë shumë sinqerisht, si që i them gjithmonë gjërat. U mërzita shumë nëse do merte dikush tjetër që nuk e meritonte, se qa nuk qarkullonte lart e poshtë, pavarësi se nuk i besova kur, po dëgjova një emër tjetër që nuk ka lidhje me humorin ose me tjetë djelore, më kuptan? E thashtë pak se në ai spektakl ka nevoj për një person shumë solar, si që është Fiora Alba, dhe kur e pash në ekran, pëlqeu shumë. Do e provoje sërish një tjetër audicion nëse do iki Fiora Alba? Jo, tani jo. Prandaj s'ka qenë, sepse jam në një rrugë totalisht tjetër. Kam gati filmin e dytë, po shkruhet skenari i një filmi tjetër me një etjerë etjerë. Për pak e lëshoj, për pak... Po deri në fund... Se ta them para kohë, nuk... Sikur ikin energjit, jo për në një arsye. Dhe e fundit, Rudina Dembacaj ndan lajmin e shumë pritur... Ndanë lajmin e shumë pritë. Nuk e di që kanë pritë kaj shumë. Ta shofim tani, e gjia mund të vendosësh? Amazë, këto titujt më shkrin. Gati për ceremoninë martesore, po. Po pse pas kanë pritë kaj shumë? Unë këtë punë kam. Kanë dojë lajmë që përtet të kam rëzitur? Në i titull lajmë i po theme? Po, sigurisht. Do me thënë, me mua është abuzuar shumë edhe... Titujt e lajmeve nuk është se thjesht kanë qenë dashakese, po kanë patur ca shpikje të frikshme dhe unë se jam mërzit fare për vetën time, por unë jam mërzitur se jam nën edhe do lëndohet Viktoria kur të filloj t'i kuptoj. Ato do vazhdojnë dhe në Google, po me këtë mënyrë që po e rrisë unë, Viktoria nuk mendoj se do e këtë problem të them drejten, sepse tashma jo e ka kuptuar se... qka është bota ekranit, edhe gjatë gjërimeve të filmit ajo, ka qenë me mua, ka ardhë disa herë, e merja unë, hajde të lutem që ta shohësh. Edhe mendoj se do mësohet, po me gjitha të për momentin jam mërzitur shumë, shpikje shumë të më dha, se derë diku, okej, po abuzime shumë të shumëtuara, me gjitha të, ato abuzime së më kanë penguar asë një rrës, të ecë për para, asë të jeme lumëtur, asë më kanë rëzuar, asë Falem derit se në fund ditës kam një imunitet së tani. Falem derit për tyre. Edhe Covid-i nuk të afrohet. Me qëtë të unë do flasë pak më shumë lidhje me ty si mami dhe për mëmsin, për Viktorian, kur të zbresim po është të këbari. Duke pjerë. Piti? Po, sa duash. Ok. A, do t'i qosh më falë Markut njërë. Pas taj do t'a shofim po është qa përgjirë do këthej. Ikim të këbari. Qa do pish? Qa të duash? Pi të dëgjë? Po, ja, më shumë pi verë, po që... Gjin, për shëmbull. Okej. Po, ndërkohë që unë do të hedhë gjinin, shqeto, dhe që është i mesaj Markut më falë, që e lam që sipër, se mos kujto se shpëtove. Gjinin, këtu si ke mardhënje me pijen, Rudina? Verë të ku që pi zakonisht, po... Alkoholet, jo, jedhajqë. Të më tregosh një histori kur ka qënë më shumë tapë se qdo herë tjetër? Po, gjatë adoleshencës time kam qënë tapë në mënyrë të vazhdushme. Isha me shkollë në Shkodër. Edhe e dija vetë, dhe më thëmë pia, pasaj thosha më qoni për serum. Po pse?
Po se merja veten kur isha. Po jo, për qef, pje për qef, për hall. Për qef, sigurisht që për qef. Na në adoleshencë ra hall rasti hall s'kishim. Po ndonjëherë adoleshenca duken kështu dhe gjërat më të vogla gëzuar. Gëzuar, jo, kam qenë chill si adoleshente. Shumë rahat, domethënë, nuk është se përjetoja stres sa të pija larg qoft. Më pëlqente, po kur isha më e vogël sigurisht që i përzija se nuk dija të pija normal. E di, o motër, e di. Dhe tani vetëm verë të kuqe, nuk s'para pi. Gëzuar. Gëzuar për suksesin e Dashurisë dhe Turbulencës. Faleminderit, suksese dhe ju. Faleminderit shumë. Si televizion, jo vetëm emisioni. Po prit një sekond, se po nuk e mbarova unë këtu dolli. Ma fal, unë jam Vlora, e them gjithmonë këtë dhe ngrem dolli për ty që je në një periudhë shumë të mirë, jam shumë e lumtur, siç e the edhe vet. Dhe e tregon nga suqet shkëlqejn. Faleminderit. Dhe përfitoj nga rasti ta them edhe këtu, je një shembull shumë i mirë se si të bësh gjërat që do dhe mos ta ndjej për çfarë thon të tjerë që nuk kanë asnjë lidhje me ty dhe me jetën tënde, është gjë që duhet të bëjmë të gjithë. Shumë faleminderit. Ja gëzuar këtu. Po me Markun, si ke këto darkat me pije, më thënë të shoqëron ai, e pëlqen, kush është pak më pianeci nga ju? Marku nuk dallohet nëse ka pirë ose jo. Është shumë e çuditshme, sado që të pi nuk dallohet, nuk e humb asnjëherë, është shumë i këndshëm dhe i lezetshëm. Shpesh herë jap të pi sa herë që ka patur ndonjë ditë ngarkuar apo ndonjë stres të caktuar, i jap të pi se vetëm më mbulon me komplimenta, më puth gjithkohën edhe gëzohem shumë. Ne jemi çifti tipik që mblidhemi në shtëpi me vrap për të hapë një shishe verë. Thash pak më sipër që jam kurioze të di për rutinën si mame. Po. Më trego pak më shumë, si je ti? Nuk hyte në natë rrepta, them drejten, ama jam një nën me rregulla sistematike, që të cilat... Më falë, më shkruaj të gjë Marku? Jo, a, është Genti. Nuk shkruaj, okay, jo, nuk të më s'ka shkruaj. Kështë rutina duke dhënë në logari. Thash, më jo, shkruaj të nga njëfto. E ka parë, po e sigur që nuk e kupton pëse më falë. Nuk më ka shkruaj të urazgjë. Okay, mirë. Ja. Po, po, e konfirmoj. Edhe... jam shumë e përkushtuar, përpiqem që t'jam bushkon me aktivitete, Je nga këto nënat kështu obsesive që kujdese do vritesh, jo, mos e bëj këtë, jo, mos e bëj atë. Jo, nuk jam e tillë. Un kam shumë merak si natyrë, merakosem shumë, po që nuk asherë nuk le të kuptoj kështu që ta mbaj si qelç gocën, jo. Në mënyrë absolute, edhe kur vritet i them do kaloj, të gjithë vritemi etj. E kam shumë kujdes për të ftohtin, po ajo nuk ka ftohtë, unë kam shumë, edhe gjithmonë thotë, oma, po unë kam vapë pra, kam vapë. Po përpiqem që t'jam bush kohën me aktivitet. Si arrin të bësh një balans midis përgjegjësisë që ke për një vajzë 5 vjeç dhe dy fëmijëve që janë adoleshentë? Po, për fëmijët, unë jam për të rriturit, jam një shoqe e mirë, përpiqem t'jem shoqe dhe këshilluese, nuk bëj asnjëherë qërtusen ose, si me thënë, nuk vëdë në njëherë regula. Thjesht unë përpiqem të ndikoj për mirë të kushimi, të koraret, dhe jam sugjeruse më shumë. Nuk kam dashur kur t'jem natyra e sertë për ta, sepse nëna ju mungon, të ri dhe unë t'jem e sertë, nuk e kam menduar kur këtë dhe asë më shkonë në përmëndë. Për kundra zi unë me ta silem... Imaginoj si kur unë nesër dhe i mungoja Viktoria së larkë qoftë, si do doja unë të sile dikush me gocën time. Po Marku, është baba i sërtë? Marku vë shumë regula, është gëgja i rept për gjërat të cilat i duken jo normale që mos t'i kenë fëmijët, po është shumë i komunikushëm, nuk quhet i sërtë. Ka shumë komunikim, shumë i hapur me fëmijët i tregojnë çdo gjë, sidomos erta. Erta është. Vetëm nuk është ky babai nga veri ju, po them që është ky imazhi mashkullit pak fanatik. Jo, thonë që ka qenë më përpara, po unë nuk e kam njohur atë, do të thënë atë mark, jo, seriozisht se kam njohur. Gjatë gjithë kohës ka qenë, edhe nëse ka patur Marku një më dyshje, do të thënë se si duhet sillej, unë jam gjatë gjithë kohës këshilluese, në thonjza. Sidomos për Ertën, se
për Leonardin nuk jam shumë eksperta as vetë, sepse është gjatë gjithë kohës i angazhuar, ka futbollin, nga shkolla, pastaj ka stërvitje individuale, pra është ka gjithë kohës punë të veta. Ndërkohë Erta është tipike adoleshente që do ta shijoj edhe unë jam shumë pro, sepse nëse adoleshentët i ndalon, e ndaluara bëhet më e dëshiruar. Edhe hym te prindri tolerant. Po marrëdhënia që ka Viki me Ertën. Viki me Ertën janë super të lidhura, ndërsa Viki me Leonardin janë me ditë. Ka ditë që Viki thotë nuk e dua Nardin, largo, sepse ai e puth, i afrohet ta puthi me zor kështu i thret peshku. Edhe me Nardin sigurisht nuk është edhe aq shumë prezent. Siç thash, Nardi ka dhe ato regjime të veta që duhet haj si futbollist, duhet flej. Ndërkohë me Ertën është shumë e ngjitur, shumë. Është shumë e lidhur. Ka pasur momente fillimisht që Viki të ka pyetur për gjithë situatën që ndodhet në një familje të re. Ka ardhur graduale, sepse unë me Vikin në fillim jetonim pothuajse vetëm. Më pas i pari që na u bashkua ishte Marku. Erta dhe Leonardi vinin çdo fundjavë. Ai u mësua shumë gradualisht me ta dhe nuk ka patur asnjëherë pyetjen. Vetëm për Marën, sepse Mara u largua në Amerikë. E harroj një periudhë kohë, dje po thoshte, jo, para ca ditësh ne prisim Marën për darkë dhe më tha, po Mara, pse s'po vjen? Pra, ka një, dhe me thënë, sigurisht nuk është si me dy të tjerët, po që e ka marrë graduale këtë, së më ka pyetur në njëherë dhe ka kuptuar gjithë situatën, sepse unë jam kam shpjeguar në kohë reale. Cila është frika që keti më e madhe si nëna e një vajze? Ka diçka që diku e mendon për të ardhmen e saj, mbase mjetesën në Shqipëri, diçka që jo, të tram? Jo, unë përpiqem dhe dua të rris një vajzë me vetbesim të lartë dhe nuk kam frikra. Ajo edhe do shgënjehet, edhe do lëndohet, do i kaloj gjitha fazat si që kam kaluar unë. Shpresoj që dhe më të leta, sepse normalisht nuk ka qenë thjesht për mua. Në qytetin ku unë linda dhe u rrita nuk ishte universitet, shkova u shkollova në Shkodër, erdha, fillova punë në Tiranë. Pra kisha një jetë komplet tjetër, mendoj që për Vikin do jetë më lehtë, por do doja shumë që të kishte kryesoren, vetbesimin edhe zemrën e pastër, sinqeritetin me veten. Me veten, ajo duhet jetë shumë e sinqertë, siç kam qenë unë që në ditën zero. Po më thoje, më përpara që e ke marrë me vete në set e xhirimit filmit, pa, këto kohë. Edhe në film, edhe në teatr. E projekton marrë të ardhmen e saj në fushën e artit? Jo, thjesht dua të shoh, dua që ajo të jetë brenda së gjithës që ka më ndodhë mua gjatë ditës. Pra, edhe nëse ne shkojmë me pushime, unë e sqaroj Vikit se sa ditë punë duhen që të arrim të bëjmë të pushime, ose sa lloj punësh duhet të bësh për të bërë këtë gjë. Sa lodhem unë për të plotësuar dëshirat e saj, jo për t'ju ankuar, por më shumë për ta vënë atë në korrent me ç'bëhet gjatë ditës. Pra mos t'i ketë surpriza, sepse më kujtohet para 2 vitesh më kishte parë thonjë të kuq dhe kur e mora në kopësht i kisha ngjyrë tjetër dhe më tha mam, po ti kur i ndron thonjt? Dhe unë fillova që ta updateoja me çdo gjë çka bëja gjatë ditës. Keni menduar kështu për ndonjë beb? Në një... Po, kemi menduar... Antar tjetër familjes? Kemi menduar prej kohësht, në fakt, po të dëgjoja Markun tani do kishim një vjeç, ose dy, po unë kam dashur që të përfundoj projektet që kisha, sigurisht nëse vjen, let vi, nuk jam më diktit, po nuk është se nuk po provojmë, dhe me thënë, që të kemi një bebë. Tani që të presim një kështu... Si lajmi i dasmës, që më në fund kemi 3 vite që e presim, sa jo, kemi, sa u bënë. Nuk është dhe që lajmë, se sigurisht kur je bashkë dhe bësh dhe fmi, po që deri tani, t'jeme sinqerë, deri tani nuk kam qenë gati. Nuk kam qenë, doja të Viki të rritej pak, doja... Kishe prikë se mos i merje vëmëndjen, ose Viki mos e përjetonte në këtë mënyrë? Pa, kjo është shumë e vërtet. Unë doja që Viktoria të kishte kohën maksimale, deri sa të rritej pak dhe të kuptonte që ka ndodhur deri tani në jetë, me jetën e saj, me jetën time, tjerë e tjerë. Dhe tani me ndojë se është momenti se ajo kërkon një motër. E kërkon? E kërkon shumë. Normalisht do një gjithë vogël që dhe luaj. Pa, për Krishtlindje, do në të një motër dhurat. I të shpresojmë Krishtlindje të arqme. Leti vi një motër bashkë me
serialin, me serialin. Jo. Ta ndolla një serial. Jo, jo, jo. Ta ndolla një serial. Nuk bëj dot serial, jo. Nuk me filmin tjetër. Dashuria e Turbulenca 2, po. Do thoya. Pse nuk bën dot serial? Po nuk e shoh, më thënë, seriali ka një punë më të shpejt, është shumë masive, do të thoja, pavarësisht se s'kam qenë pjesë e asnjë seriali, po e imagjinoj që është shumë masive dhe duhet jetë pak më e shpejt. Mua më pëlqejnë gjërat të kopësitura. Je detajiste, je fiksuar apo ndonjëherë mbyllat e sy në punë, nëse bëhet një gabim? Nuk jam e fiksuar. Lë secilin, siç të thash, lë secilin të bëj punën e vet, po më pëlqen shumë ai produkti final që është vërtet me shumë përkushtim, sepse seriali thua, okay, kjo seria si ishte gjë do e rregulloj të tjetra. Ndërkohë këto gjërat me ex, përveç alkoolit, të gjitha tjerat i kam qejf me ex. Ja gëzuar. Le fi me ex, ja. Jo, se pi dot. Nuk e pi asnjëherë kështu me ex. Kam pirë shumë, unë them kam shku në serum. Po, më mirë, në adoleshent, po them tani. Jo, tani jo, nuk, që kur kam filluar kujdesjen për trupin, për dietat, për këto, nuk ja lejoj më vetës. E, në fakt, ti e bërë, ti pjeshke qenë gjithmonë, po... Më të rullos shumë, dhe me thënë, ndjem keq pas taj të nesërmen, dhe them, për qaj e vlejti kotë, sa me e këthy kotë, nuk e shioj. Si, i e bërë kështu, kajshë. Rudina. Ja, më vërtet, një periudhë shumë e mirë nga jotja. Po, më pëlqen, po e shijoj. Kur ndron stili jetese, që ka shumë gjë e bukur. Dhe e sugjeroja çdo kujt, në fakt, që trupin ta konsideronte si gjën më të shtrenjtë. Do thosha unë, sepse do na shoqëroj gjithë jetën, ky trup është. Dhe mos ta jo, po hakos frutash, tani një frut, pastaj ca të kripura, pastaj një gotë alkoli, pastaj ca të skuqura, është shumë gjyna, më thonë sa. Tregon kujdes, më thonë pjesën e ushqimit. Po nuk jetë unduar aty në lokal ku ka shumë gjëra të mira, unë kur i shikoj nga Instagram. Po në lokal prap ne unë përpiqem që të kemi gjëra shumë healthy, pra me produktet pastra, produktet cilësisë mirë, edhe të skuqurat nuk hy. Pik. Jo. Kur. Edhe nëse ke aty një pjatë me patate... Jo, nuk të ndohen fare. Po për para si ke qënë? Më mirë mos flasim për këtë. E ke parasysh kutinë e panës e gatimit. Po. E haja me lugë, qa do ma. Po mirë, gjë e mirë që njeriu evolon edhe... Pa tjetër. Përmirsohet. Po, shqyr që e kuptova një ditë. Tek lokali, tek Ormeum, ke bërë stand-up comedy. Po. Jam bërë disa, është një... Ka patur shumë sukses, në fakt, sidomos sezonit dimrit, i shto njerëzit të mblidhen më shumë, edhe stand-upi është zhanër që unë e dashuroj. Po, me qëra fjala, ndoshta sezonin tjetër do nxjerrë të famshme në monokomedi, të cilën e kam shtyrë gojja kohë, në fakt, por kam krijuar kontaktin me regjizoren e duhur edhe me zi po presë. Kur thua sezonin tjetër, nuk kupton shtatorin? Shtatorin, po, shtatorin. Se tani nuk... Po, nuk është periudha që njerëzit... Se është periudha që njerëzit të vinë teatër. Po, më thonë, kam pasur këtu dhe Olsi Byliku në fakt, para disa puntatash, edhe po diskutonim dhe aji, po thoshe që nuk është më koha e kabares, është koha e stand-up komedi. E mendon dhe ti këshu? Po, e mendoj. E mendoj, po... Them drejtën, kur marë feedback nga Klanifornia, them shikose që ka me gabuar, sepse në rrethe ndiqet shumë, unë marë shumë feedback nga rolet e mija, dhe më vjen shumë keq nëse nuk është më koha. Por stand-up komedia është më e prekshme, ke më afër publikun, merë dhe jep, ke vërtet marrëdhënie, pra mund të kthesh përgjigje, mund të involvosh në për bisedat e tuaj, kur je me mikrofon, pra është gjë shumë më e bukur, po më e shpejt stand-upi. Ndërko, ajo pjesa e kabaretit, them që akoma ka njërës që e ndjekin shumë. Momenti më i sikletshëm në skenë, që ke kaluar? Momenti më i sikletshëm, unë kam patur disa. Kam patur disa momente të sikletshme, se për shumë, kur kishim shfaqen Boing, që dilja në teatër, ishin 12 shfaqe rresht, tani një nga këto 12 ditët do ndodhte i gjë, kupton, o fizike, o shpirtërore, por Boing ka qenë për mua terapia më e mirë gjatë periudhës më të vështirë të jetës time. Ka pasur ditë ku nuk e dashur të ngjitesh në skenë? Kur. Kur. Ka patur ditë që unë mund të kem thënë, oh, tani duhet t'iki, po në momentin që kam hyrë brenda në derë, mezi kam pritur
të ngjitem skenë. Si mund të bësh për qeshur kur brenda je duke qar? Po aty është sfida më e madhe, mua jo më pëlqen më shumë. Nuk e ka ndier publiku ndonjëherë? Jo, ose ti vetë ke pasur këtë frikën? Vetëm dhimbja fizike mund të transmetohet. Ka patur momente, madje un para ca kohësh kam patur një ndërhyrje. Edhe rrye lehtë, por që realisht isha pak e lodhur dhe aty dyshova mos publiku i bojë nga ndjeu dhe të lë pak të lodhur, ndërsa shpirtëroria jo, unë nuk mendoj se transmetoj. Përkundrazi, nëse je i mërzitur, je më shumë i, do të thënë, frymëzohesh më shumë për të bërë përqeshur publikun dhe aty të kalon mërzia, prandaj është terapi e jashtëzakonshme. Po dram ke bërë ndonjëherë ti? Jo, asnjëherë. Të pëlqen? Më pëlqen dhe jam e sigurt që do isha dinjitoze, po sikur nuk kemi kohë dramash tani. Me gjithë të drama që po kalojmë, e kam pak me dyshim nëse do merja pjesë në një dramë. Pra është një pjesë e vogël e publikut që ka dëshirë të ndjek dramën në kohët e sotme. Covidi, lufta, kriza, nafta, pra gjithë njerëzit duan të futen brenda në një sallë dhe të harrojnë hallet, siç bën dashuri dhe turbulenca. Imagjino të ishte dramë. Nuk... Të vetë pëlqen të shohësh dramë? Si zhanër? Po, e shoh shpesh dramën. Si e përjeton dramën që ti përmendë dhe që na ka prekur gjithve tani? Krizën, luftën, je nga ata njerëzit që rri dhe ndjek çdo lajm apo do t'i mbash larg vetes? Po shpesh herë edhe i bëj skip, po është e pamundur. E kam përjetuar shumë, të them drejtën, më shumë se çeprisja. Luftën Rusi-Ukrainë më zhdukur totalisht e padrejtë. Edhe jam prekur shumë nga ca lajme për kur shoh fëmijë, nëna shtatzan, etj. Kam thënë si mundet sot të luftojmë akoma me armë, trup më trup. Sot luftë ka luftë ekonomike, ka luftë nga më të ndryshmet, përveç se luftë fizike s'duhet kishte më. Dhe kam përjetuar shumë, ndoshta nga që është dhe Marku pjesë, më thënë, updatohet shumë me lajmet dhe përfshihet shumë në këto gjëra, me sa duket na ka lindur shpesh si bisedë. Marku në politikë do dohet ta shikoje? Jo. Jo, nuk do isha afër ti po të ishte në politikë. Vërtet? Jo. Sepse në përgjithësi mua më duket politika, politikanët si një ditë që nuk mbaron kurrë. Nuk mbaron kurrë, edhe sado PR të mirë të kesh, që të bësh ti 5 takime dhe ti publikosh një nga një ato takimet, kemi dëgjuar nga këto. Po sot e kësaj dite që Marku nuk është ende në politikë, vijnë ende njerëz që dëshirojnë që Marku t'i fusin punë. Dhe Marku bën të pamundur me gjithë miqtë e vet të rregulloj çdo njerëz që nje. Imagjino ti ishte në politikë. S'kam nerva. Do të thënë, kështu fakultative. Jo. Po tha zemër, unë do i rikthehem politikës? Nuk do doja kurrë. Nuk do doja. Nuk po them se do merja mirë valizhet edhe mirë pafshim. Nuk do doja, sinqerisht. Rudina, faleminderit shumë që ishe në natë me Aulonën. Kaq ishte. Faleminderit shumë. Unë kënaqja shumë edhe unë shijova. Ishte bisedë, nuk mund ta quaj dot si intervistë, derisa bë mohabet. Oh. Që ne e bëjmë edhe kënaqemi me Rudinën gjithmonë. Nuk ka mbaruar akoma filmi Dashuria e Turbulencës, përkundrazi sapo ka nisur, kështu që e keni për kinema, shkoni shijojeni se do bëni çiçin nga të qeshurat. Bash do shihemi sërish të martën që vjen orë 21 në MCL Televizion. Natën e mirë. Ta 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 ta